Russian dated the Dachshunds Anas, for any simple sort of seeming in London June Hushchibe. Tema and seeming, magia e librave. Resultatet e të nxanit, lexon tekstin rrjedhshëm dhe me intonacionin e duhur, tregon llojin e tekstit që lexon, duke vënë në duke disa nga karakteristikat e tij. Gjykon për rëndësinë e veçantë që ka një libër në formimin e tij. Fjalë kyçe, tekst argumentues, shkrim, arsyetim. Hapi i parë. Diskutim. Ndjenjat dhe përjetimet kur lexojmë një libër që na pëlqen. Po ju, si jeni ndjerë kur keni lexuar një libër që u ka pëlqyer shumë? Po mendoni pak, ai që shkruan, pra shkrimtari, merr gjërat e jetës së tij, emocionet, pamjet, ngjyrat, tingujt, kujtimet, ëndrat, mendimet, i përshkruan me fjalë. Dhe magjia më e madhe për ne, kur hapim librin dhe lexojmë të gjitha gjërat e jetës me të cilat kthehemi dhe jetojmë në një teatr të ri. Çdo faqe që lexon, çdo fjali që krijon një realitet të ri që nuk ekzistonte më parë dhe që bëhet përgjithmonë pjesë e realitetit tanë. Hapim librat. Tema e mësimit, magjia e librave. Do të lexojmë tekstin sipas paragrafeve. Gjatë leximit do të nënvizojmë fjalët që nuk i kuptojmë. Është rëndësishme të lexoni me kujdes pjesën dhe pasi ta keni lexuar mirë, do bëjmë ritregimin e përmbajtjes së tekstit. Në tekst jepet një tezë, që është rëndësia që ka leximi i librave në jetën e njeriu. Dhe kjo tezë argumentohet për të na bërë sa më të qartë rëndësinë e leximit të librit. Puna me tekstin. Do punojmë rubrikën lexoj dhe kuptoj. Në këtë rubrikë ju do të përgjigjni alternativën e saktë. Në rubrikën analizoj do të plotësojmë duke përzgjedhur alternativën e duhur. Mesazhet që përcjell pjesa. Duaj librat që lexon, nuk përmbajnë vetëm gjërat e të tjerëve, por të përmbajnë edhe ty. Llojet e teksteve jo letrare. Deri tani kemi mësuar së bashku teksti informues, teksti përshkrues, teksti udhëzues. Në tekstin informues jepen informacione nëpërmjet shpjegimit për një dukuri. Informacioni jepet sipas rendit logjik. Çdo paragraf i tekstit jep një informacion. Për shembull, pjesa Pelikani ka çorret është një tekst informues. Teksti përshkrues përshkruan tiparet dalluese të vendeve, objekteve, personave, kafshëve e të tjerë. Përshkrimi shërben për të bindur, për të informuar, për të shprehur emocionet. Dhe tekstin përshkruese gjejmë tek pjesa po gradeci im. Teksti udhëzues tregon rregulla në formën e rregulloreve, jep norma, udhëzime, ligje, synon qartë dhe ka renditje. Tekst udhëzues e kemi punuar së bashku një loje në klasë. Dhe sot do njemi me një lloj të ri të tekstit jo letrar, që është teksti argumentues. Në tekstin argumentues shprehet një teza, një mendim mbi një temë të caktuar, mbështet tezën me argumente, synon të vinë marrësin për vlefshmërinë e tezës, jep qartë e saktë të përfundimin. Dhe pjesa që mësuam sot, magjia e librave, është tekst argumentues. Detyrë shtëpije. Përshkruaj emocionet që ke përjetuar gjatë leximit të një libri që të ka pëlqyer shumë.